Atë më të madhe që ata kanë mësuar në njëherë në bashkinë e Imarës, dhe nëse do vazhdojnë kështu, po ju paralajmëroj jo juve, janë ata në përmjet emisionit tuaj, që disfata do tjetë edhe më e madhe, nëse do vazhdojnë me të njëjtën politikë në zgjedhjet e ashme parlamentare të vitit tjetër. Kështu që iftoj të mendoj mirë se çfarë politike po bëjnë. Okej, e qartë. Sa i takon akuzave që ka padur kryetari Partisë Demokratike Sali Berisha ndaj jush, ka padur në fakt akuzat e drejtë për drejta, po unë dua që të citoj faktin se ju nuk keni fituar në qytetin e Himarës, pra gjithmoni është vënë theksi rezultatit edhe ndarjes në njësi. Keni një përgjigje për to? Ndarja është bërë për gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm për bashkinë e Himarës. Kur u bën ndarja administrative, qëndrimi im është publik i qartë, mund t'i riktheheni aty momenti 2015 dhe do ta gjeni se çfarë qëndrimi kam mbajtur unë për ndarjen në parlament publikisht. Kështu që zoti Berisha nuk mund të më akuzojë mua për këtë çështje. Për sa i përket bashkisë, ish bashkisë i Marës, bashkia i Marës është kjo që është sot. Pra, nëse do të flasim me ishat për ishim dhe për gjendjen ish, kuptohet që rezultati është shumë më i ndryshëm nga ai që ka qenë më përpara në ish bashkinë i Marës. Po ne po flasim për sot, për ata që janë sot, për realitetin që është sot dhe për bashkinë i Marës që është sot. Dhe bashkinë i Marës që është sot është fituar nga Partia Socialiste me 1477 vota. Dikur i quanin shuplaka, unë nuk i quaj, janë vota. 1477. Ta mendojnë mirë, ta fiksojnë mirë dhe ta kujtojnë për vite me radhë të rezultat, sepse vitet e tjera do tjetë edhe më i thellë, po e rithekësojnë. E qartë. Unë kam edhe një pyetje fundit. E përshëndes doktor Berishën këtej nga ekrani. Okej. Kam dhe një pyetje fundit në fakt që mund t'jetë disi personale dhe sigurisht ju mund zgjidhni ose jo t'i përgjigjeni. Dua t'ju pyes pikërisht për presidentin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, me cilin ju më herët keni bashkëpunuar. Ai nuk ka patur akuza në drejtimin tuaj, po nuk e di nëse keni patur ndonjë mesazh urimi nga ana e tij? Urimi? Për fitoren. Nuk ju dëgjova edhe një herë, më falni.